bën më të drejt. Cili kurt është i vërtet? Ky tash si kryeministër, kur thotë që qytetarët po jetojnë më së miri në Kosovë, apo ai kurti kur ishte në pozicion që thoshte që ky vend është bëj i pajetueshëm për shkak të oligarkëve. Cili është kurti i vërtet? Ajo që Azem Shkreli e thot në poezinë e vërtet. E pat Abdi Gjiku. E pat, edhe kryetari Abdi Gjiku. Po të takon të kurti, sotëshëm kurtin e opozites, qëfar do të bënte? A do të përqafonte, apo do të apështynte? Dhe kjo është dilema që e kanë së, se cili qytetar, dhe kjo është pyetja që e kanë gjithë qytetar, që me të drejt kanë prit ndryshim. Duke që LDK-ja ka marrë për zemër poezinë e Azem Shkrelit. Jo, çështja është që përballë ndryshimeve të deklarimeve e dukem i arsyetuar tash këto deklarime. Njësoj si që i arsyeton të dhunën kur ishte në opozit, thjesht qytetarët e Kosovës janë mjaftushëm të vedishëm për të bëvë vlerësimin e duhur për secilin edhe për Kurtin. Dhe unë jam i bindun që ata, ashtu siç po tregojnë sondazhet çdo ditë, po tregojnë që besimin që ja falën